Të dashur delegate dhe delegat të konventës kombëtare të Kuvendit Kombëtar Elektoral të Partisë Demokratike. I dashur Zoti Krisla Sivita, të dashur Paul, Phil, Brian, Austin, miqtan të nderuar të pranishëm, të dashur të ftuar, përfaqësues të forcave të koalicionit të ardhshëm qeveritar. I dashur Renis, përshëndetjet më të përzemërta, mirënjohjen më të pakufishme, ju dhe opozitarëve kudo që ndodhen sot në Shqipëri, në diasporë dhe kudo që janë. Ky kuvend është një rëndësie historike jo vetëm për Partinë Demokratike dhe aleat të saj, por ky kuvend është një rëndësie historike për Shqipërinë, për shqiptarët, për transformimin e saj, për dekadat që vijnë. Ndaj dhe njëherë shumë mirënjohje për ju. Mirënjohje dhe falënderim të veçantë kam unë për kryetarin e qarkut Tiranës, zotin Belin Kliçi, kandidatët e kryeqytetit dhe delegatët e këtij qytetit bekur, për zotin Oer Gylykbashi, kryetari i qarkut të Durrësit, kandidatët dhe delegatët, antarë dhe simpatizantët tanë të këtij qarku, për zotin Tomor Alizoti, kryetar udhëheqës politik i qarkut të Elbasanit, kandidatët e këtij qarku, delegatët e tij dhe mbar qytetarë dhe qytetarët e Elbasanit, për zotin Gazmend Bardhi, udhëheqës politik i qarkut të Fierit, kandidatët dhe delegatët e këtij qarku, të gjithë antarët dhe mbështetësit e Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare në këtë qark, për zotin Bujar Leskaj, udhëheqës politik i qarkut të Vlorës, kandidatët dhe delegatët e këtij qarku, mbar qytetarët e Vlorës, për zotin Agron Gjekmarkaj, kandidatët dhe delegatët e qarkut Lezhës, udhëheqës politikit cilit është mbar qytetarët e Lezhës, mbështetës Partisë Demokratike dhe koalicionit për të ardhur dhe koalicionit Aleanca për Shqipërinë Madhështore, zotit Luciano Boçi, udhëheqës politik i Shkodrës, Roza Theliris, kandidat e këtij qyteti, delegatët dhe mbar qytetarët e Shkodrës, për zotin Ivi Kaso, kandidatët dhe delegatët e qarkut të Korçës, në të cilin Ivi Kaso është udhëheqës politik, qytetarë dhe qytetarët e këtij rrethi, mbështetës të Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare, për zotin Tritan Shehu, udhëheqës politik i qarkut Gjirokastrës, delegatët
dhe kandidatët e këtij qarku, mbar qytetarët e qarkut Gjirokastrës, mbështetës të Partisë Demokratike dhe koalicionit fitimtar të zgjedhjeve 12 majit. Për zotin Xhelal Mziu, udhëheq politik i qarkut të Dibrës, kandidatët dhe delegatët e këtij qarku, qytetarët e tij, mbështetës të palkundur të Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare, zotit Flamur Hoxha, udhëheq politik i qarkut të Kukësit, kandidatët, delegatët dhe delegatët, mbështetësit e opozitës shqiptare në këtë qark. Miqtë e mi,